Zoti Papadimulis, Bashkimi Europian është aktualisht i ndarë në dy grupime lidhur me politikën e zjerimit. Disa shtete mbështesin propozimin e Francës për ndryshimin e metodologjisë së zjerimit dhe kërkojnë rezultate në reforma, dhe një shumicë prej më shumë se 15 shtetesh kërkojnë paralelisht hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë në mars. Cili është qëndrimi juaj? I think that is important and crucial and very urgent. Është thelbësore për Bashkimin Evropian të ndryshojë gabimin historik që bëri Këshilli i Ministrave në tetor. Maqedonia e Veriut dhe qytetarët e saj e meritojnë një orientim evropian. Ata kanë bërë përpjekje të shumta lidhur me reformat. Ata arritën marrëveshjen e Prespës, duke hapur rrugën për të ardhmen. Dhe ardhmja ofron përfitim të ndërsjellë në kuadër të perspektivës europiane. Nuk bëhet fjalë vetëm për një shpërblim për Maqedoninë e Veriut, por edhe për të mirën e rajonit të Ballkanit, Greqisë dhe Bashkimit Evropian atërsi. Ndaj mendoj se ne mund të kryejmë dy procese paralelisht. Së pari të fillojmë negociatat e antarësimit dhe paralelisht të diskutojmë të gjitha ndryshimet e nevojshme në procesin e antarësimit. Greqisë i janë dashur 20 vjet që nga fillimi i procesit të negociatave në 1961. Deri në antarësimin e saj në 1981. Pra ne nuk po diskutojmë këtu për antarësim, dhe është e rëndësishme të mos humbim më kohë, se kjo na çon të humbje besimit dhe shpresës. Për shumicën e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut dhe veçanërisht brezit të ri, është procesi i demokratizimit dhe i modernizimit të vendit që jep shpresë lidhur me punësimin, prosperitetin e vendit dhe një të ardhme më të mirë se sa prindrit apo gjyshrit e tyre. Ne jemi duke bashkuar forcat, pasi Maqedonia e Veriut ka një mbështetje pothuajse unanime në Parlamentin Evropian, më shumë se 90% për hapjen e negociatave, ashtu si dhe në ekipin e Komisionit Evropian të mëparshëm dhe të tanishëm. Në Këshillin e Ministrave, 24 nga 27 shtete anëtare e mbështesin gjithashtu këtë ide. Ndërkohë ka iniciativë si ajo e Greqisë që mblodhi së bashku ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, ministrin e jashtëm në detyrë të Shqipërisë, si dhe ministrat e tjerë të jashtëm të Bashkimit Evropian. There are positive steps. Ka hapa pozitiv. Unë jam takuar me ministrin e Maqedonisë së Veriut, Nikola Dimitrov, dhe kam diskutuar me të procesin. Jam i lumtur që qeveria e re e Greqisë, edhe pse kur ishte në opozitë e shigjetoi marrëveshjen e Prespës, tani po ndjek rrugën e hapur nga Tsipras e Zaev për marrëveshjen e Prespës dhe mbështetjen e integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut. Kjo kthesë e ish opozitës në Greqi mund të shërbejë si një mësim edhe opozitës në Maqedoninë e Veriut, sepse nga marrëveshja e Prespës përfitojnë të dyja vendet, qytetarët e tyre dhe rajoni. Ajo që kërkohet nga shumica e shteteve anëtare dhe Komisioni Evropian është hapja e negociatave me të dyja vendet në mars. Është e arritshme kjo? Është realizueshme, mund të bëhet dhe po punoj për këtë, por preferoj të përqendrohem te arritja e rezultateve sesa te dhënia e premtimeve. Thank you very much. Thank you too.